sot të Këtu janë çmime që ta marrësh Ramën e ta futësh në dhe. Ja kaq është çmimi. Ditë, ditë, vazhdo. Edhe ai të vetë vrarë, kote për këdhelni juve. Iqini një herë dhe futeni. Bap, edhe një me një lajt një ale. I konsumoni dot Po që kështë me një me një, perimet, frutat sot? me një çfarë. Aha. Ja, ja, kos, 100.000 marrë, salcë kosi. Sa Ngordhin ka për shkuar sot kilja e domateve, specave? 3500, 4000 ishte specat, Aha. 4000 të kuqet. Ku am do të ne? 3500 domat janë. Qa ti bëjmë? Atë budalla në solli Fatos Nanova. Nuk na solli në të zhiva. Fatos Nanova është. E ngordhi, e ngordhi. Po s'u vatëm të pime kafenë. Dhe të vinë të pime kafenë Fatos. Tash e kemi për sportin, nuk e kemi për atë. Sporta, të s'me qenë me në Moris makarona, blek kështu të sportës vaj. Sa vaj ti vaj? Vaj më solli më djali, po ti për këta sa fare vaj unë për këta. Këta janë, që s'me qenë do na rjepi dhe lëkurën. Ku ke lëkurën ti? E pa atë që kemi. Faleminderit. Rrofsh. Konsumoni dot shportën ushqimore sot? Bra, çfarë konsumoj sportin? Unë vetëm ku dalin makarona me ofertë të marr aty, në supermarket. Dojnë domate të prishura ande. Çfarë të bëjmë? Po sa është kilja e domates? 3000 leka. 3000, 3500. 3000, 3500. Ka, s'ka. Ta shikosh kështu të merren mend. Jo tash. Po kilja e specave? O, 4000, 5000 janë, ato të gjata atje. që vinë nga 7000 janë Turqia. Pse ato. mendoni se është gjithë kjo rritje? Rritë ku diun ata e dinë. Ata. Mos ka kaluar nga truta ime. Mos Qa e të zbuta- bëjmë? Mos ka ikur nga fiqiri. Ka ndikuar nafta? Ha, o, nafta. Nafta, po naftën e tërë jetën e kemi, ne kemi naftën e japin tjetër. Ngrihet nafta, asnjë Ne tjetër. e kemi naftën e japin E tjetër. japin, ja, bravo, shiko çdo shoku, Ne Ju, kemi çfarë Po, po. pensioni merrni ju? 100.000 lekë ka marrë. Aq marrim me shpira. Nuk ju del as për S'të marrë e marrë të perëndia atë, 100.000 lekë kam jep mua. Vire Se gjyname. 100.000 çfarë bëj unë, uja, drita, ta, të pija. Ba, çka, ja, me ujë në dorë. Ja, me ujë. E mbush aty në pusi e pi. Çfarë të bëj me trupën, çfarë të bëj? Faleminderit. Domate, speca i shikoj me sy. Aha. Kur vemi në pazar, edhe i them atyre kështu. Të paktën na ngopet syri. As marrë ulën, po. Qa të marrësh pa ne pensionisti jemi atë po diskutojmë njëra me tjetrën. Qa të bëjmë? Një kilo domate sa kushton sot? Sa kushton 3000, 3500, 4000, si mbas qepit. Dhe domatja Po një kilo speca? Po, aq janë edhe speca. 3300. Ne marrim në një gjë që është me lirë kështu. Qa të marrësh lirë? Nuk i konsumoni dot. Asnjëherë. Çfarë bëjmë? Me rritje- Ne presim kush na jep na një mirë. Prej. Qa bëjmë? Mendoni se me rritjen e çmimit të naftës ka ndikuar? Pa ajo ndikon në shumë, jo. Pa naftë bedje, s'bet. Edhe udhëtimi, edhe ushqimet e tërë. Pastaj këta tregtarët janë kështu, sa të marrin një çik, një lajmë, pa ardhur këtu, u ngritën çmimet. Kështu që I shikoj me sy, i shikoj me sy e plas me zemër. Në një qumsh, në një vezë, bëjmë në një supë. Qa të bëjmë në një patate? Këto domatet, specat, Ja, po si merrni? ja. Nuk bëhet fjalë. Një mollë që është e Sa lirë. kushtojnë sot domatet, specat? Po, 3300 ishte domate, 3300 ishin piperkat. Vetëm kastraveci është 1200. As atë se marrim dot. Me që ta marrim? Me 200.000 lekë pension. Po ilaçe. Po shqyr ata fëmija që na dërgojnë ilaçet. Po Perimet, shto konsumojmë neve. Ngrihet ajo autobus e bëri 700. Çfarë humbje ka ai? Ne ishim një humbje tëra. Tëra ne jemi Ju i humbje. blini sot perimet, frutat, i blini dot? Po që blem me çfarë të blem? Ja, vetëm bukur me zi, marrëm aty. Janë shumë shtrenjtë. Shumë shtrenjtë. Shumë shtrenjtë. Nga të tëra shtrenjtë, s'është një. Të tëra shtrenjtë. Ja sa njerëz ka. S'ka fare, ka problem.